Një 39 vjeçar që kishte hyrë për të vjedhur në një banesë është kapur në flagrancë nga policia. Pasi morën njoftimin se po tentoi të vidhe në një banesë në fshatin Bushat, në vaun e dejës një grup efektivësh mbërritën menjëherë në vendngjarje. Pasi hyn nga dritarja e banesës, efektivët i vunën në pranga 39 vjeçarin Nand Marku. Ky i fundit nuk bëri rezistencë ndaj policisë.